Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sot gjatë hapjes së stacionit hyrudhor Vrapës Novi se gjendja në Kosovë është e rëndë. Vučić gjithashtu u shpreh se është i shqetësuar sepse komuniteti ndërkombëtar hesht ndaj provokimeve të Prishtinës. Më tej, presidenti serb tha se qëllimi i protestave kundër minjerave të litiumit të mbajtura në të gjithë Serbinë është rrezimi i tij dhe jo shqetësimi për shëndetin e njerëzve. Situata është e vështirë, por ne do të luftojmë. Ne nuk do të dorëzohemi. Është formuar një ekip mjekësh që do të vlerësojë ndikimin e minjerave në shëndetin e njerëzve, ka dhe akademik, ka theksuar ai. Një raport rreth ngërçit aktual në dialogun për normalizimin e raporteve Kosovë-Serbi të qendrës kosovare për studimet e sigurisë u dhëzohet Bashkimi Evropian që të reduktoj vëllimin e takimeve në kuadër të dialogut, sikurse në nivel të lartë, ashtu dhe nivel të kryenegociatoreve në mënyrë që të rritet efektiviteti në zbatimin e marrëveshjeve. Aktualisht ka shumë takime që përfshin negociatorët e Kosovës dhe Serbisë, por edhe ngjarje takime të tjera, ku ata janë të ftuar nga grupet e eksperteve apo grupet e tjera interesi. Kalimi nga një takim në tjetrin nuk i lejon hapësirë për arritje një marrëveshje, për të qenë objekt i diskutimeve publike dhe nuk lejon hapësirë për llogaridhënie e diskutime rreth zbatimit.